Jemi rikthyer sërish në studio, ashtu se kurse unë e prezantova në fillim, me mua është bashkuar deputete e Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe historian, zonja Valentina Duka. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që jeni sot me mua në 7:05. Faleminderit dhe për mua, është kënaqësi e madhe. Zgjodhëm ta bënim këtë bisedë pikërisht në ditën kur flitet kaq shumë për eshtrat e Mit'hat Frashërit. Dhe do më pëlqente në fakt që ta nisnim me pak histori. Pas 89 vitesh, duke se zbatohet ajo pjesa e amanetit kur ai kishte kërkuar që të kthehej në vendin e tij, të rikthehej në Shqipëri dhe eshtrat e tij të varroseshin në Shqipëri. Si duket, zonja Duka, një zhvillim i tillë, një lajm i tillë? Sigurisht që unë i takoj atij segmenti të shoqërisë shqiptare që jam shumë e gëzuar që eshtrat e Mit'hat Frashërit kanë arritur në Shqipëri, sepse Mit'hati Frashëri përfaqëson një nga figurat unike të shqiptarëve. Një patriot i madh, një albanolog i shquar, një politikan me një kontribut të madh, publicist, një librofil. Duhet të them këtu se librat që kishte mbledhur ai përbëjnë sot një segment shumë të rëndësishëm albanologjik të bibliotekës kombëtare. Njëri që ka dashur shumë Shqipërinë, që me diplomacinë e tij ka bërë çështë mundur për të ruajtur territoret shqiptare, edhe për të mbrojtur shqiptarët që mbeten jashtë kufive të Shqipërisë. Njëri me dritijet e veta gjatë luftës së dytë botërore, por që unë mendoj që u bë shumë mirë që sot u realizua amaneti i tij dhe ai do ndodhet në Shqipëri i varrosur pranë babait të vet, që është po aq jo vetëm i madh, po është nga figurat shumë të rëndësishme të rilindjes shqiptare, themeluesi i lidhjes shqiptare Pranvera Borakaj. Kthimi i eshtrave përkon edhe me 110 vjetorin e Kongresit të Manastirit, ku ai ishte edhe kryetar në fakt. Unë mendoj që ndoshta edhe meqense u vendos që të vijë si vjet, do të ishte shumë mirë se sot jemi pikërisht në ditën e 110 vjetorit të fillimit të punimeve të Kongresit të Manastirit, ku Mit'hat Frashëri pati fatin ta drejtojë atë. Kështu që do të jetë shumë mirë që edhe sot në këtë kuadër eshtrat e tij vinë këtu. Ai ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në Kongresin e Manastirit, si kryetari i Kongresi dhe pastaj si nënkryetari i komisionit për të caktuar se këlloj alfabeti do përdorin shqiptarët. Gëlonin mediat, jo vetëm sot, gjatë gjithë këtyre ditëve, për sa i përket figurës së Mit'hat Frashërit, nuk mund të them të njëjtën gjë për opinionin publik, por se sa i njeh opinioni publik dhe se sa rëndësi duhet ketë edhe në edukimin e brezave për figura të tilla të rëndësishme, kjo është një çështje që do ta diskutojmë pak më vonë. Por le të ngelemi tek roli dhe te figura e Mit'hat Frashërit. Si duhet ta njohim atë? E njohim mjaftueshëm, kemi mjaftueshëm fakte dhe dokumente që na hedhin dritë mbi figurën e Mit'hat Frashërit? Falenderoj për pyetjen. Në fakt, kur kam qenë studente, për Mit'hatin aq sa flitej të merr si shkeq. Kështu që brezi im dhe brezi para meje është rritur një urrejtje nga tekstet shkollore për Mit'hat Frashërin. Nuk kemi mësuar absolutisht asgjë për kontributin e tij para lufte, vetëm kemi mësuar që gjatë luftës ka qenë një tradhtar i madh që tradhtoi çështjen shqiptare dhe pastaj iku dhe vdiqën në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Si kryetari i shoqatës balli kombëtar që pati fatin edhe ta krijoi. Por në fakt pas 90-s, të gjithë albanologët shqiptar ishin sigurisht shumë të lirë, të studionin dhe të qaseshin veprës Mit'hatit dhe sipas specializimeve të vetë, sepse Mit'hati ka qenë unik. Ka punuar në të gjitha drejtimet që përbëjnë atë që quhet albanologji. Antropologët e gjenin veten ke vepra e Mit'hatit, publicistët e gjenin veten, gazetar, sepse ka redaksionale shumë interesante ke botimet e veta. Duhet të themi këtu se emrin e Mit'hat Frashërit lidhin dy gazeta shumë të rëndësishme. Kalendari kombëtar, ku ishte një person që lejti rolin kryesor në botimet e kësaj gazete, që e botonte Kristo Luarasi, po ky ishte kontributori kryesor me shkrime në gazetën Kalendari kombëtar. Gjithashtu gazeta Dituria, që ishte gazeta e vet, që u botua rreth 20 vjet në fillim të shekullit të kaluar, nga 1909 deri ke 29. Tani fatmirësisht edhe me mbështetje të njerëzve që duan Mit'hat Frashërin, kjo revistë është ribotuar, ne të gjithë e kemi në shtëpi, kemi fatin të lexojmë shkrimet e Mit'hatit dhe interesat e Mit'hatit për shoqërinë shqiptare, si dhe dëshirën që kishte ai se çfarë në revistë
pasqyroi dhe dëshira e tij për t'i ekspozuar shqiptarëve ato që s'kishin mundësi t'i kontaktonin në librat që qarkullonin në Europë. Për shembull, një vend të rëndësishëm në revistën Dituria në shënimet e udhëtarëve të huaj që kanë vizituar Shqipërinë në shekullin 19. Të botuar këto në libra në gjuhë huaj, por që një shqiptar i thjeshtë kishte mundësi të kontaktonte. Kështu që ai vuri vetes si qëllim të përkthente pjesë të këtyre librave dhe t'i botonte në gjuhën shqipe. Gjithashtu, ajo që karakterizon veprën e Mit'hatit është fakti se kur deshte të drejtojë intelektualve, shkruante me gjuhën që takonte intelektualve. Po përgjithsisht mundohej që shkrimet e tij të ishin thjeshtësisht të kuptueshme, në mënyrë që lexuesit ta kuptonin dhe të kontribuonte për civilizimin e tyre. Pra mbart vlera të rëndësishme absolutisht, edhe të historisë. Edhe të historisë. Ka kushtuar një rol shumë të rëndësishëm mbledhjes fakteve për lidhjen shqiptare të Prizrenit, sepse duke qenë se babai i vet drejtori lidhjen shqiptare të Prizrenit, duke qenë se jo të gjithë shqiptarët kuptonin ç'ishte historia dhe si duhet shkruaj historia, ishte janë vetëm shqiptarë që kuptonte që pa marrë intervistat e protagonistëve që në vitin që jetoi ai ishin gjallë, dhe pa shkuar në arkivat e Stambollit, në arkivat europiane, lidhja shqiptare e Prizrenit nuk mund të shkruaj si duhej. Kontaktonte me miqtë e vet, i lutej kohën e ligjit që kishin të vinin të harxhonin në arkiv për të mbledhur materiale, sepse në 38 do të ishte 50 vjetori i lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe bëri ç'është mundur për të mbledhur materiale. Unë pata fatin të rilexoj si vjet se ishte 140 vjetori i lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe vërtet më kanë dhënë kënaqësi shumë të madhe jo vetëm intelektuale, por ishte një burim shumë i rëndësishëm informacioni për këtë institucion. Nga koha kur ju keni qenë studente dhe deri në sot gjërat kanë ndryshuar shumë. Është hedhur më shumë dritë, keni arritur që të zbuloni edhe më shumë dokumenta. Jemi në momentin që nuk a shohim vetëm të zi figurën dhe imazhin e Mit'hat Frashërit, por japim rëndësinë e dukur për ato gjëra që ai ka dhënë kontributin e tij? Unë mendoj, dhe kjo është dhe pjesë e debatit që si do ta vlerësojmë? E vlerësojmë si një tradhtar apo si njëri që ka pasur kontribut? Absolutisht me kontribut të madh. Tani të mos bijem në dogmat e jo vetëm të historiografisë, por të gjykimeve të para 90-s. Para 90-s, ato figura që quante të pastra regjimi komunist, duhet ishin të tilla 100% dhe ne duhet vetëm të iluminonim ato edhe në shkrimet tona historike. Fatmirësisht jemi sot, kemi të gjitha hapësirat që të japim autorëve ngjarjet, drejtijet e veta. Mit'hat Frashëri, e kam thënë dhe mbrëm, nuk vinte nga kozmosi, ai nuk ishte i pagabushëm, ai jetoi në një shoqëri, siç ishte shoqëria shqiptare, me problematika të mëdha, të cilave ka bërë përpjekjen maksimale t'i adresojë dhe t'i qaset, dhe u angazhua politikisht pasi 10 vjet, më shumë se 10 vjet pauze, pas ikjes së zogut, që u morë me librarinë e tij Lumos Këndo, u morë me gazetat e veta, me shkrimet e veta, dhe do të theksoj këtu se shumë e rëndësishme shkrimet e tij për emancipimin e femrës shqiptare. Ka kushtuar një rol jashtëmasë të madh, heqjes së perçes, të drejtës së femrës për të votuar. Që ne e njohim shumë pak, por mos të nuk e njohim fare. Përpara se dalë kjo lufta, do të them që tani ka iniciativa shumë të rëndësishme edhe të institutit që banë emrin e pseudonimit të Lumos Këndo për të votuar gjithë veprën e tij. Siç kam dëgjuar nga vetë protagonistët e këtij instituti, që janë duke përgatitur 14 vëllime të gjithë veprës tij, të publicistikës, të shkrimeve historike, ndoshta edhe të ndara sipas zhanreve ku ai ka shkruar, dhe deri tani janë botuar tre nga veprat e tij. Kështu pothuajse është treqereku i veprave të tij që pret botimin. Dhe studentët, shkollarët, njerëzit që e duan kulturën shqiptare, nëpërmjet veprës së Mit'hatit, njohin pothuajse gjithë historinë, kulturën, antropologjinë, gjuhën shqipe, do të thënë çdo gjë që dëshironin të njohin dhe kanë interes për antropologjinë shqiptare. I vonuar zhvillimi për kthimin e eshtrave të tij apo ndoshta kishte nevojë edhe për kohë? Ndoshta të dyja, po unë mendoj se është i vonuar, sepse pothuajse mbas 90-s po bën 30 vjet që ne kemi Shqipërinë tonë demokratike dhe mendoj që qeveritë shqiptare mendoj që duhet kishin gjetur hapësira për ta sjellë. Por rëndësi ka që erdhi në një vit
po të rëndësishëm për shqiptarët, si në raport me figurën e Skënderbeut, 550 vjetori i vdekjes së Skënderbeut, si dhe 120 vjetori i Kongresit të Manastirit, që lidhet direkt emri ti me atë ngjarje shumë të madhe. Po dua të mbaroj ke dritijet e veta, sa arsyeja që Mit'hat Frashëri ka pas probleme me regjimin e kaluar dhe që shqiptarët janë të ndarë, është kontributi ti në luftë, si drejtuesi i ballit kombëtar, sa hafër apo sa larg ka qenë ai fashizmit dhe nazizmit, sa ka përshpunuar, sa ka tradhtuar në thonjza me këtë të fundit. Por sigurisht që ai ka dritije këtu. Edhe kur ka gabuar në luftë, ai absolutisht ka menduar që shërben te çështja shqiptare, sepse urrente komunizmin. Duke qenë se Mit'hat Frashëri në luftë ishte në një moshë, nuk ishte në një moshë rinore, siç ishte rinia shqiptare që doli maleve dhe në një pjesë të konsiderueshme ju bashkua frontit nacional shqiptar. Mit'hat Frashëri e dinte se ç'ishte komunizmi si ideologji, po dhe si praktik. Nuk e pranonte dhe sigurisht që nuk deshte në asnjë mënyrë që komunizmi të instalohej në Shqipëri. Dhe nga kjo perspektivë, ndoshta dhe po ta shohim nga sot, mendojmë që ai kishte shumë të drejtë, se në qoftë se do kishte triumfuar kauza e nacionalistëve, unë jam e bindur që Shqipëria e pas 44-s do të ishte shumë ndryshe nga Shqipëria që ne jetuam në 44-ën. Por dara, duke që në mes komunistët e luftonin, e shtynin dhe dëshira që ata të mos instaloheshin, përkohësisht qetat e ballit edhe nuk orientuan si duhet në luftën nacionale shqiptare. Kemi shënime të Mit'hat Frashërit në këtë periudhë, dokumenta, fakte, çfarë e shtyu, çfarë e nxiti, çfarë mendonte për kohën? Unë mendoj që nëse do të kishim dokumenta të Mit'hatit për këtë periudhë, ndoshta eshtrat e Mit'hatit do ishin sjellë më shpejt. Mendoj që shqiptarët nuk do të ishin aq të ndarë në raport me Mit'hatin, dhe dyta, si mbrojtësit nuk do të ishin ai dogmatik se duan që të mos preket në asnjë çime figura Mit'hat Frashërit, se mendojnë që duhet të jetë fare i pastër, po dhe ata që e kritikojnë nuk do të kishin shumë alibira për ta kritikuar aq shumë sa po e kritikojnë. Po, kaq shumë sa është folur në periudhën e komunizmit për atë figurë, kam përshtypjen se gjithsesi gjurmët e atij imazhi që është krijuar në atë kohë do të kishin ngelur. Sidomos gjurmët e brezave që kanë marrë pjesë në luftë, gjurmët e brezave të pensionistëve, të cilët kanë filluar të urrejnë që gjatë luftës edhe për shkak të propagandës komuniste, sepse Verogja nuk deshte kurse si të ndante pushtet me nacionalistët, protagonisti kryesor i cilëve ishte Mit'hat Frashëri, dhe që gjatë luftës filloi të ushqejë një urrejtje madhe të gjithë brigadat partizane ndaj ballit dhe sidomos drejtuesit kryesor. Për të mos thënë, pas luftës, tekstet mësimore, propaganda kaloi një rol jashtëmase të madh. Është një mësuar totalisht këtë figurë. Është një mundësi që ka vazhduar për shumë vite, kështu që është e vështirë edhe të zbehet. Tani, pas kaq shumë vitesh në demokracitë, duhet i kushtojmë më shumë rëndësi librave të historisë për të edukuar brezat e rinj dhe për t'u dhënë edhe një vlerë për t'i parë me objektivitet figurat të tilla, të cilët kanë lënë gjurmët e tyre në historinë e kombit shqiptar. Sigurisht që tekstet e historisë kanë një evolucion jashtëmase pozitiv. Dhe unë mendoj që Mit'hat Frashëri në tekstet sot të historisë, të letërsisë, në publicistik, trajtohet me objektivitet. Sigurisht që kur trajtohet lufta, historianët shqiptar janë detyruar të paraqitin ashtu si kundër ka ndodhur historia, me dritijet e veta. Dhe duke shkruar historinë me dritijet e veta, e para njerë ne ja japim, ja ekspozojmë fëmijëve tanë historinë ashtu si kundër ka ndodhur, pa nxirr apo pa ndriçuar ndonjë figurë, por në fakt edhe pa e zbukuruar historinë. Por edhe duke i dhënë dritijet kësaj figure, shumë figurave të tjera të mëdha të historisë së Shqipërisë, në aspak nuk i erësojmë, por i zbresim ata në realitetin njerëzor në cilin ata kanë luftuar dhe kanë punuar për Shqipërinë. Mit'hat Frashëri nga ata që është djali një nga patriotëve shumë të mëdhenj të Shqipërisë, lindi në familje patriotike dhe vdiq
si patriot nga këndvështrimi i vetë. A i punoj në atë drejtim, në atë mënyrë politikisht që mendonte se i shërbente shumë mirë Shqipërisë. Do më them që duke parë nga sot kishte të drejtë, sepse në qoftë se nuk do ishte instaluar komunizmi, sepse dhe në qoftë se elita që drejtonte Mit'hat Frashërit ke balli kombëtar, do ishte orientuar më mirë gjatë luftës, ose pushteti do ishte ndarë me komunistët, ose këta do të kishin fituar luftën. Por këta vinin edhe me një ngarkesë politike nga para 39-ta, forca e re politike që krijua Fronti dhe pastaj Partia Komuniste, shumë të rinj, shumë shqiptarë nuk e dinin se ç'ishin komunizmi, u bashkuan me ta edhe për disa ideale që u frymëzuan gjatë luftës, por që shumë pjesa e madhe tyre u zhgënjye me njerë pas triumfit dhe instalimit. Dhe la një testament shumë të veçantë. Me një amanet shumë të veçantë. Që shqyqyr ju plotësua sot. Amaneti ti, ai, si kundër thash, ishte një albanolog i shquar. Albanologjia duke qenë një shkencë që merret me studime shqiptare dhe që lëvron është një kapel e të gjithë shkencave të veçanta që studiojnë kulturën, historinë, antropologjinë, letërsinë, publicistikën shqiptare, pra çdo gjë që lidhet me Shqipërinë dhe shqiptarët, ai kishte një amanet të madh që Shqipërisë i mungonte një institut i studimeve albanologjike. Prandaj pas 26-s, duke e lënë detyrën e vet me dëshirë si diplomat qeverisë shqiptare për 3 vjet në Athinë, ku ka luajtur një rol jashtëmase të rëndësishëm në mbrojtje të drejtave të popullsisë shqiptare dhe sot i themi çame që mbetën në territorin grek pas vendimeve të konferencës ambasadorëve në vitimin 12-13. Ai u mor vetëm me studime, u mor me revistën e vet, dhe amaneti i tij ishte krijimi i Instituti Albanologjik Shqiptar. Prandaj dhe gjithë testamenti ai nuk arrit do të krijojë edhe familje, kështu që gjithë pasurinë e tij e la këtij instituti dhe sigurisht që gjithë librat e veta ju kaluan bibliotekës kombëtare dhe sot është një fond shumë i rëndësishëm, por amaneti i fundit i tij që nuk u realizua ngritja e institutit, por rikthimi i eshtrave është shumë i rëndësishëm. Shumë i rëndësishëm. Nuk e di pse më kujtua tani ndërsa po flisnin për Mit'hat Frashërin, për këtë amanet, për këtë testament të tij ku kërkonte që të ktheheshin eshtrat e tij në Shqipëri, më kujtua këtë përpjekje të rinjve shqiptarë, moshës më vitale të Shqipërisë që aplikojnë kaq shumë politikën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por duket si kjo do të jetë një... Më duket si ironi i fatit ndërsa flasim për një... Mit'hat Frashëri jeton në një kohë kur Shqipëria kishte vështirësi jashtëmase të mëdha, po sigurisht që rrithej nga një familje që kishte mundësi financiare që ai t'i kushtoi kulturës shqiptare. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe kontributin e ka. Po nga ana tjetër, asnjë qindark e siguruar me rrugë jo të drejta nga fondi publik, ai nuk e ka përdorur dhe nuk e ka harxuar për gjithçka ka prodhuar për Shqipërinë. Gjithçka ka prodhuar për Shqipërinë, në pjesën më të madhe, ai ka shpenzuar nga fondi dhe nga pasuria e trashëguar nga familja e vet, sepse politikanët, pjesa më e madhe e politikanëve shqiptarë dhe tipologjia e Mit'hat Frashërit ishte nga ata që pasurinë ja kushtuan Shqipërisë. Sot, duke qenë se situata ekonomike në Shqipëri ka vështirësi të mëdha, i detyron të rinjtë të largohen, kështu që duhet që politika shqiptare, qeveria të marrë masa urgjente, të rregullojë situatën, të krijojë hapësira më të mëdha punësimi, t'ia bëjë jetën më të lumtur të rinjve këtu, në mënyrë që mos të ndrojnë të shkojnë jashtë, por të gjejnë lumturinë e tyre në këtë vend kaq të bukur që nëse politika do të drejtojë si duhet, ka shumë posibilitete për punë dhe për jetë më të mirë. Zonja Duka, duke u hequr pak atë petkun e historianës dhe për të veshur ato politikanës si deputete e Partisë Demokratike, në fakt jemi në fazën që diskutohet projekt buxheti për vitin 2019. Ju jeni një ri arsimit, pedagoge prej shumë vitesh. Mendoni se arsimi në Shqipëri merr vëmendjen e duhur qoftë edhe buxhetore, sepse financat janë shumë të rëndësishme për të zhvilluar një sektor të rëndësishëm. Ndërsa jemi në këtë fazë diskutime, mendoni se do të kemi një vit arsimor më të mirë në 2019 me këtë buxhet që kemi? Unë të falenderoj, ne për shkak të marrëdhënie të kufizuar, për shkak se Partia Demokratike ka marrë një vendim, jemi në marrëdhënie të kufizuara me Parlamentin, nuk ka unë dhe gjithë kolegët e mi që i takojmë Komisionit të Arsimit, si opozit, nuk kemi marrë pjesë në diskutimet e buxhetit në Komision. I keni ndjekur? Po sigurisht, me thënë drejtën, kam pasur mundësi, sepse media nuk jep të gjitha, kam pasur mundësi të shoh proces verbalet se
që i dërgon sekretarja të mbledhjeve, ato mbledhje tani më shumë shoh, sepse një debat midis vetvetes, ministres të tyre dhe deputetëve të Partisë Socialiste, që s'është debat, vetëm një narrativ e çështjes. Nuk dëgjova askënd nga deputetët socialistë që të kërkonin pse vazhdon të jetë kaq i ulët mbështetja financiare për arsimin. Është premtuar që mbështetja financiare për arsimin të përbënte edhe sipas strategjisë së vetë shpallur nga qeveria e rilindjes, të përbënte 5% të prodhimit të përgjithshëm bruto. Në buxhetin që po flasim është vetëm 2,36% dhe është 0,02% më i lartë se i vjetshmi, që s'përbën absolutisht asgjë. Është 6 mase i vogël për arsimin e lartë, 0,4% dhe është akoma më i vogël për shkencën, më duket se 0,03%. Po s'ke mbështetje financiare nuk mund të pretendosh për një arsim cilësor. Jemi vendi që financojmë më pak, jo me vendet e BE-s ku aspirojmë, por në informacionin që kam, jemi vendi që financojmë më pak edhe me fqinjet tanë. Kosovë, Maqedoni, Maltëzi, qeveria e cilëve mendon më shumë për arsimin dhe për kulturën se sa për koncensione apo për shpenzime që sipas mendimit tim. Tu nuk i referoheni vetëm Akademisë së Shkencave, apo jo? Sepse shpeshherë përfaqësues të Akademisë së Shkencave deklarojnë se mbështetja në vende si Kosova është shumë herë më e lartë se sa marrin në Shqipëri, në fakt. Që është një institucion që është në reformë, flitet që është në reformime sipër, por absolutisht, për shifrat që thash, brenda është edhe Akademia e Shkencave. Jo vetëm Akademia e Shkencave, por pedagogët e universitetit, mësuesët jemi më të keq paguar se sa kolegët tanë të Universitetit të Prishtinës. Politikanët kosovar, me të mirat me të këqijat e tyre, me drejtijet e tyre, kanë kuptuar një gjë, që duhet patjetër të shpenzojnë dhe të mirëmbajnë pedagogët dhe shtresën e mesme të atij shteti, sepse një vend që mundohet të shkatroj shtresën e mesme, është i destinuar të shkoj keq. Pritet të rritë pagash në projekt buxhetin e 2019. Shumë pak në krahasim për mësuesët dhe për pedagogët, por shumë pak në krahasim me atë që ata do të kishin, dhe shumë pak edhe po të krahasojmë përsëri me Kosovën, ku ka vëmendje më të shtuar ndaj këtyre shtresave kaq të rëndësishme të popullsisë, por dhe për funksionimin normal të një shoqërie. Dhe një pyetje të fundit, zonja Duka, se e di që nëse flasim për çështjet e arsimit, ju keni vite që jepni kontributin e tuaj është shumë e ndjeshme dhe mund flisni gjatë. Nëse do të ishit në rolin e ministres së arsimit, cili ishte vendimi numër 1 që do të merrnit, që mendoni se do të ndikonte në cilësinë e arsimit në Shqipëri? E di që kjo është një çështje që nuk bëhet vetëm nga një vendim i vetëm, sepse kërkon reforma të shumta, vendime të shumta edhe por i pari që mendoni se do të ndikonte në qoftë se do të isha, propozimi i parë që t'i bëja kryeministrit të ri të vendit, do t'ishte urgjentisht ndryshimi i ligjit të arsimit lartë. Pastaj me radhë të gjitha ligjet e tjera, dhe e kam shumë vështirë të flas për rritje rrogash apo jo, po hapi i parë që duhet të jetë qeveria e re do të jetë ndryshimi urgjent, sepse me dispozitat e veta dhe pastaj me të gjitha komponentët e tjerë që kanë nxjerrë qeveria, BKM, udhëzime në zbatim të atij ligji, vazhdojnë të sjellin dëm sipas meje të madh arsimit lart. Aktet nënligjore nuk janë akoma. Po ato që janë bërë akoma nuk janë funksionale. Ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05. Ju uroj një ditë sa më të mbar pune. Gjithashtu dhe unë. Faleminderit.